Aktualisht ju akuzoheni për vjedhje bankave më shumë se një herë. Prodhimin mbajtjes palet të armëve luftarake në formën e grupit të strukturuar kriminal dhe krijimi pjesëmarrja në grup të strukturuar kriminal. Ju akuzoheni si i përfshirë drejt për drejt në grabitjen e 9 shkurtit të vitit 2017 në aksin qaf kashar i Rinas ku persona të armatosur me Kalashnikov dolën dhe grabitën blindët e një banke të nivelit 2. Ju jeni arrestuar 11 ditë më vonë pas kësaj ngjarje. Pyetja e parë është e drejt për drejt. A keni marrë pjesë ju drejt për drejt apo në mënyrë indirekte në grabitjen e 9 shkurtit 2017? Absolutisht jo, dhe kjo s'është as pak e vërtet, dhe për këtë janë shumë prova që unë e vërtetoj që nuk kam lidhje fare me atë grabitjen. Dhe jo se vetë prokuroria, jo vetë se nuk ka prova kundra meje, po provat që jo kam unë kundra prokurorisë janë fshi dhe janë nuk është nxjerr rasti provë. Nëse ju i keni letrat të parë dhe mund, po atë ne kam shprehën sallën e gjyqit. Nëse vetëm një provë vetë praktike, jo fjalë, tavolina, shllafe, të nxjerrët unë do t'i paraloj gjithë ato të mjep 100 vjet burg. Se ofërsisht aty 40 ku ndodheshit ju? Ku ndodheshit ju? Rreth orës 13:30 minuta dhe rreth orës 13:50 minuta është koha në cilën pretendohet se ka ndodhur dhe grabitja e vlerave monetare në lëvizje. Natën që jam marrë në pyetje, natën e parë ja kam pasqyruar çdo gjë prokurorit dhe drejtoreve, dhe gjithë të drejtori kanë qenë mbi 10 veta. Po. Ja kam pasqyruar me detaje interarin tim që kam lëviz në atë orar. I kam thënë të merren kamrat e New Jersey, të merren kamrat e filan kryzimi, të merren këto, të merren ato, gjitha me detaje absolutisht. Numrat e telefonit, ja kam dhënë gjitha, lëvizjet e mia. Dhe nuk ka zhbër as i përpjekje për t'u marrë ato, se noshta është bërë përpjekje dhe janë fshe, se jam parë që është sigurt. Po ti isha unë implikum, do t'i thosha prokurorit me këto, ose të pasë minimumi prokuror, po. Për opinion publik që mund t'a ketë harruar këtë ngjarje dhe deklarimet po, që ja, ju keni bërë në polici, konkretisht, ditën e grabitjes dhe momentin e grabitjes, ku ndodheshit ju? Fizik. Ja, po ta them, jam ndodh në New Jersey, lokali New Jersey për balë Villa Gold. Nuk e pra, në zonën e Selvis, rruga po, Dibrës, Selvia, në po, krye qytet. E, kam qenë aty me tre dëshmitarë që janë, emrat i ka prokurorie, ka marrë në pyetje dhe gjitha. Ka kemi qenë duke pirë kafe kur është dhënë flash në televizor grabitja. Kemi ndalë në basë një qaj kore gjysore dhe kemi shku drejt biznesit tim që është poste Selvia. Po? Kemi net, aty, pastaj qik para, në atë zonë kam qenë gjithmonë dhe kam shku të punëtorë të mi, aty kam net me gjithë, kam qenë gjithë dëshmitarë në atë ditë. Kam kalu, mund të kënë qenë aty rreth e rrotull mund të jenë, s'po exagerojmë, po mbi 30-40 kamra. Zonja kam pasiru këtë gjë, prokurorisë që ti marrë të kamra dhe të shikohet interari imi levizës ato, nuk kam fshe asit diqka. Po ju... Prokuroria nuk ka bërë asit, nuk i ka bërë asit mundim ose ka bërë, nuk e di se që ka bërë, po nuk kanë dalë ato kamra. Po kamra, i ka në disponim sot prokuroria? Po, kam disponim veçat e kamrë, diskun që ka qenë nit me pizzerin time, Western Unionin, që ate kemi marrë me 500 zore vetë, sepse prokuroria nuk ka shku të marrë asi gjë dhe nuk mund i kemi marrë kamrat të rrugës, bashkisë, se nuk mund e jep njëri, ose të bizneseve tjera. Ate e kemi marrë ne dhe e kemi dorëzuar në prokurori.